kampioni botëror në versionin VBF në kategorinë e rënd, Erzen Rustemi, nesër është para po të zbarkojë në Kosovë. Vetëm pak ditë më parë ai ka triumfuar në duelin për titull kampioni ndaj Ricardo Humberto Ramirez në Aarhus të Danimarkës. Në mesditën e nesërme me të zbarkuar në aeroportin Adem Jashari në Prishtinë, Rustemit do t'i bëhet një pritje organizuar. Kështu ka njoftuar udhëheci i Njësisë për Sport në komunën e Gjilanit Malazog Hoxha. Sipas tij, pritja organizuar do të bëhet në përkujdesin e kryetarit të komunës së Gjilanit Lutfi Aziri, i cili do të jetë edhe vetë prezant në aeroportin e Prishtinës. Nesër bëhet pritja e kampionit botëror në boks në kategorinë VBF të Erzen Rustemit. Nesër ora 15 kampioni arrin në aeroportin e Adem Jashari në Prishtinë, ku kryetari i komunës e bën pritjen e tij. Ndërsa në ora 20 kemi organizuar një pritje para sheshit takim Ramadani dhe do të përcjellë një orkestër rock muzik dhe muzik popullore, ku qytetarët e tonë do t'i argëtojnë deri në arritjen e kampionit në sheshin Agim Ramadani. Mësohet se me të zbarkuar kampioni botëror së bashku me kryetarin Haziri do të kenë një konferencë të përbashkët për media, me qëras do t'i drejtojnë opinionit të gjerë sportdashës veç mas adhuruzve të shumë të boksit në Kosovë. Një paraqitje të ngjashme publike, Erzen Rustemi do të ketë edhe para qytetarëve gjilanas në sheshin Agim Ramadani. Edhe këto në ora 20, kampioni Erzen Rustemi dhe kryetari komunës do t'i drejtohen qytetarëve, dashamirëve të sportit, respektivisht dashamirët të boksit, dhe sigurisht që edhe kurorën e fitusit kampionit botënor do t'a sjellë Erzeni me veti. Dhe do t'a kenë rastin gjithë qytetarët e pranishëm të Gjilanit ta shohin përsa afërmi edhe kampionin, po edhe kurorën e fitusit kampionit botëror. Erzen Rustemi deri më tani ka pasur një performancë të jashtëzakonshme në boksin profesionist, duke shënuar 12 fitore nga poshtë duele sa ka zhvilluar, 9 prej të cilave i ka fituar me nokaut. Karakteristike veçante titullit të Erzen Rustemit në peshat e rënda të versionit VBF është se të njëjtin titull në të kaluarën e ka fituar edhe legjenda e boksit botëror Evander Holyfield, i njohur për duelin historik kundër Mike Tysonit që përfundoi me skandalin e kafshimit nga ky i fundit.